Komisioni për Administratë Publike, Pushtet Lokal, Media dhe Zhvillim Rajonal ka iniciuar shkarkimin e Bordit të Radiotelevizionit të Kosovës, kërkesë e cila i është dërguar Kuvendit të Kosovës për miratim. Kërkesa është përkrahur vetëm nga deputetët e Lëvizjes Vetëvendosje, ndërkohë që deputetët e opozitës e kanë quajtur vendim politik. Për gazetarin Milaim Zeka, shkarkimi i Bordit të Radiotelevizionit të Kosovës është një tentativë vetëvendosjes për të kapur institucionet e pavarura. Albini është duke u thonë institucioneve, për shembull Radiotelevizionit të Kosovës ose KQZ-s, që përpara i keni pas mbi kurrez 4 parti politike, tash më keni vetëm mu. Që kë po donë me i vu nën kontrol, nën kthetrat e ti të gjitha institucionet, po shihet shumë qartë. Shkarkimi i Valdete Dakës, kryetares të KQZ-s, ka qenë njërin nga skandalet e mëdhaja të Albin Kurtit, thjesht për t'i ikë vëmendjes së dialogut me Serbi. Edhe Shqipe Pantina, nga Instituti për Komunikim të Avancuar Publiko, shprehet se ndonë se shkarkimi i bordit është i nevojshëm për të rikthyer në shinë radiotelevizionin e Kosovës, nuk e zgjidh problemin e televizionit publik. Ja, ajo që ka mund të ndodhë dhe unë kam frikë se do ndodhë, është ajo se bordi aktual do të zëvendësohet me njerëz të ri, të cilët do të jenë të afërt tani me pushtetin e ri, përderisa ata të kaluarit kanë qenë të afërt me pushtetin e kaluar. Pra, përderisa bordin e zgjidh kuvendi në përgjësi, pra, dhe kuvendi është organ politik dhe nuk ka një mekanizëm tjetër i cili i filtron antarët, por i gjithë vendimi i lihet deputetve të cilët njerëz politik, në fund edhe rezultati do tjetë zgjidhje apo zgjidhje politike e jo profesionale që farë e ka të nevojshme RTK-ja. Burim problemesh për RTK e quan bordin edhe gazetari Gjevdet Pozhari, por si pas ti, vetëvendosje duhet të ketë kujdes se kë emëron në bordin arshëm. Gjitha Kosova ka nevoj për liritë vendimit, për liritë medjave, dhe thot njerëzit e cilët në një mënyrë ose tjetër jenë të identifikuar me grupet saktuara politike, qofshin ata dhe profesionistë duhet të penalizuar, themi, kushtimisht duhet diskriminuar në mënyrë që të kemi njerëz që do të bartë një frymë të re në fushën e informimit. Inicimi i shkarkimit të bordit të radiotelevizionit të Kosovës nga deputetët e vetëvendosjes erdhi vetëm disa ditë pasi presidenti e vendit, Vjosa Osmani, shkarkoi kryetaren e KQZ, Valdete Daka. Të dy rastet opozita i ka konsideruar si vendime politike në tentativë për të kapur institucionet e pavarura.